Gajeni. Nga Pokradeci. Nga? Nga Pokradeci. Pokradeci? Ha. Si është jetati në Pokradec? Do na tregosh pak për Pokradecin? Qa, dvi ta shosh? A që ku jetë e unu? Ha, ku jetë unë? A ti që natë një ditë në ti. Se, më qa ka ti? A që se një plak që ove para metë. Si? Një plak se gjeti. Një plak? Hesh. Se gjetë të... Qa të më thosht të shimë? Kani ku plesht? Apo kani ku të rritë? Qa të më thosht të tri? Ti e ka gjetar. Po këtë parë po të pyesim. Si duket vendja ti ku jeton ti? Po vijan është. I përballon dot çmimet, jetesën, këto i përballon dot atë ku padon. Tash unë jam pensionist. Ja del dot me pensionin rreth muajit. Po ja darjes. Tash je në rritjen e çmimeve apo s'jan rrit fare? Tash si e do tash ti? Ti po filmon, ti po po mbyt. Tash nuk ka vaj. Mendimin tënd, shjeto. Ha, shjeto. Po. Tash do të çik pun, po nosh atë tre. Ha, bravo. O bande bella. Ai, ti po zgjo mai kemi kohën. Ma vali për shpejt. Kush? Po ti kupton po së rinë të ti? Po ta kupton gjithë. Ta kupton edhe ata. Ne do të jemi në klasë më. Ne do të jemi. Jo, ta ta jemi. Unë jam apo ajeti. Mhm. Ashtu. Jam i për një politik. Për një politik. Ashtu. Mhm. Çka ke të më shoqje? Po ti. Ja. Pas ka qejf. Për. Ta jemi po të kemi shoqje. Demokracinë për rrje, kam dishu të tërë, kam dishu. E duam. Jo këtu. Për dhe kë? Ju jeni për Enverin, Berishën, apo Ramën? Unë që jam asë minjet ashtë. Asë minjet që jam tërë. Ma e di gjo. Rria të zëtri, ma e të. Të rri për së ndjej. Gjeve. Ore, ka dali frime re, tani. Po ngot me frime këtu, tani. Jo, i frime re. Këtë, këtë, këtë. Shqipëria do bëhet. Me këtë bashkë. Me këtë gjore të? Me këtë bashkë. Adriatikun? Êshtë e djaliri. Po ti kje nga zetar. Që me këtë mjekë? Po edhe i këshu ka së punaj me mjekë. Rovë, shpalem dhe. Gjive.